Center, kjo është një ditë le të themi e madhe, sepse ju për këtë pyetjeni. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Së pari ju falenderojmë për ftesën. Ne si Green Art Center, si një UJQ që merremi me projekte dhe me aktivitete mjedisore, çdo herë në ditët mjedisore mundohemi që të organizojmë aktivitete të ndryshme, qoftë me nxënës, me shkolla, pra, po qoftë edhe në nivel lokal dhe qendror. Kësaj radhe në këtë vit ne sikur se viteve të kaluara, mirë po këtë vit me situatë pandemike, jemi munduar që me disa aktivitete të vogla sensibilizuese të organizojmë aktivitete në disa shkolla. Në shumë shkolla, pra me anë të klubeve të gjelbra, ne si organizat ditën e tokës po mundohemi ta shënojmë me aktivitete, qoftë me aksionet pastrimit, qoftë me aksionet e mbjelljes, po ashtu edhe me aktivitete tjera promovuese, për menaxhimin e mbeturinave, për ndarjen e mbeturinave të recikluashme e kështu me radhë. E mirë po si aktivitet qendror, sot e kemi të organizuar në shkollën e Gjelbërt në Prishtinë, pasi që është edhe dita e shkollës. E kësaj shkollës edhe është gjithashtu është edhe përvjetori 10 i themelimit të shkollës e Gjelbërt, ndërsa në shkollat tjera pra qoftë edhe me shkollën Rifshala nga komuna Drenasit, pra edhe këta kanë organizu pra në kuadrë saj dite një loj ekspozite, po ashtu edhe disa aktivitet tjera promovuese mjedisore në shkollën e tyre. E kuptaj. Në tënë, edhe sa do të ketë aktivitetet vogla, por po ashtu shohim që kemi edhe punime këtu, normalisht, aktivitetet për shkak të situatës, dhe më thërë nuk janë njëcimë për para, vajzat janë këtu për të nëndimuar në fakt edhe për të nëtreguar disa hile që ne të bëjmë disa punime me materialit të recikluashme, unë the mobilizohemi që të afillëm me njërë punës dhe në ndërko që punojmë edhe flasim edhe të regon pak për aktivitetet. Qfarë punimesh? Unë kam vendos me zbukuru dy shisha, me penjë, me pëlhur, edhe shisha qenqe. Super. Gjitha janë materialet reciklushme, apo jo? Po. Ta zbrazim njërë tavolinën. Unë mundëm i bartë këtu punimet këndej, që me pas atë tavolinën e lirë. Po, falë se me doba së është veç. Kemi tilëm këtu. Po, ne mund të ulemi lirë isë në shpitu, si kur jeni në shpi, po... Po bënë ndë një punim, ju ndimojmë edhe ne, unë jam shumë kurios të di. A janë fara këto? Po. Para lule djeli, interesant. Që këne një punu, mërë një të gjonë, që këne një punu edhe... Okej, ne mund t'u le mira hatë këtu, ta pozicionojmë pak në qender, hajde një lirish, nuk është... Nuk ndioni si shpi, mua përshemë më pëlqenë kjo, është shumë interesante dhe shiko, duke ta që bukur, po është bërë me fletës. Ju e keni punu këta, po? Cila i ka punu këto punimet? Atë mulliren. Mulliren? E kam punu. Jo. A duhet kjo? Do tjerat? Në këtë vazën. Duhet. Okej, super. Pallëm, kështu? A duhet e kjo tjetra? A kjo e të letrat e jube? Nuk duhet? A po, unë e nuk me të. A jo, okej. Po kjo duhet vendose në shteka, po? Që të në zetëvet. Në qovë se mund në ndimoni ndo një andej me një zgjatuse që ta kemi këtu... Se arrum këtë detaj që kjo duhet ndjefet që të shkrihet e gjithë kjo plastika këto. Pasë më ta përdojnë diko jashtë, ta në me la diko në më nëzit. Ja se do në ndimoj një nga ana e stafit tash. Ju nga të regoni qëfar keni aty që ne t'ja fillojnë përgatitjet. Edhe qka keni me bose cila për jush? Ajza, mas keni tur flis një shlirë. Të në kom në disa fletat të borla, dhe kom e punu një lullje prej letre. E kuptar. Lullje prej letre, super. Dhe më tregush dhe mu si ta bëjmë këtu? Po. Të lullje prej letre? Ok, dhe sa të nga vikë kjo që ta regullem. Kam... Të shisha qilë që kam e lidh me këtë litorin. Po. Hajde një ma kënde, se ti ja këthy pak shpinën kamerës. Po. A ështu? Okej, a keni... A ju mungon dhe shka tjetër? A keni këtë pajisë të tërë? Nëse keni lonë dhe shka... A keni marë shishat e plastikës? Mune më i me shku më i marë nëse keni harru dhe shka pjesë tjera. A më i me shku më i marë? Unë shkoj gati marë, vështë të regëm. Të qonë, ta jeme... Okej, ta shishat e shkoj. Që tu? Po. Okej. Okej. Nërko, përderi sa ne punëm, ti nga të regon pak qëfar aktivitetet që do të ketë pikër ishë sot, qëfar keni planifikuar? Po,
Atëherë në botë sot motoja e ditës së tokës është Restore Our Earth, që do thotë në shqip disa kuptime, mirë po është ta kthejmë tokën apo rigjenerimi I tokës. Pra, siç shihet liderët botërorë kanë parë që toka është çdoherë duke u shkatruar nga faktorë të ndryshëm dhe kanë zgjedhur një moto shumë adekuate për këtë ditë, pra rigjenerimi I tokës. Në kuadër të kësaj motoje përfshihen shumë tema të ndryshme, qoftë në nga ana e bujqësisë, qoftë nga ana e klimës, po qoftë edhe nga ana e mjedisit, pra tek biodiversiteti, tek pyjet. Po të fokusohemi ne në Kosovë, atëherë e shohim që sidomos pas luftës shumë pyje, shumë kodra apo bjeshkë janë duke u shkatruar, pra pyjet janë duke u prerë masivikisht jo në mënyrë sistematike, po ashtu e kemi edhe shumë gurthyes që bëjnë nxjerrjen e materialit për nevojat e tyre dhe shkatrimi I habitateve të ndryshme, gjë që kjo shkakton përveç shkatrimit të tokës, shkakton edhe ndotjen e ajrit, humbjen e shumë llojeve bimore dhe shtazore. Dhe pikërisht kjo moto ta kthejmë tokën apo ta regjenerojmë tokën ka të bëjë me rikuperimin apo me restaurimin e habitateve të ndryshme. Ne aktivitetet tona pranë kuadrës së motoja jemi munduar që të organizojmë disa aktivitete në shkollën e gjelbër siç e përmenda më herët, ku sot do të fillojmë nga ora 12 pranë mesditë. Në bashkëpunim me shkollën e Gjelbërt dhe me komunën e Prishtinës, përkatësisht me drejtorinë e arsimit të komunës e Prishtinës, do të organizojmë aktivitete me mbjelljet të fruteve, që do të bëjnë në një kulm ekologjik e quajnë në shkollën e Gjelbërt, ku disa grupe të ekologëve pra do të bëjnë edhe mbjelljen e këtyre fruteve, kryesisht do të jenë frute nga dredhza. Po ashtu do tjetë edhe një grup tjetër apo një klub tjetër të cilin me anë të një rimarkjo do të bëjnë promovimin e energjisë alternative, pra prapë kjo lidhët me regjenerimin. Unë e kam po vëdhirin që edhe në shkollën në qërë me krye dhe shkollën fillore. Po ashtu do tjetë edhe një klub tjetër I fizikantëve që me anë të disa aktiviteteve të tyre pra me këtë temë do të bëjnë edhe promovimin e aktiviteteve rëndësine e mjedisit. Do të ketë gjithashtu edhe një grup të matematicienteve, ku me anë të figurave geometrike do të bëjnë edhe ato modifikimet të tyre mjedisore. Gjithashtu do të ketë edhe një klub tjetër apo një grup tjetër ku do të bëjnë aksionet pastrimit brenda dhe jashtë oborrit të shkollës, pra në shenjë të ditës së tokës. Gjithashtu këto aktivitete përcjellëse kemi marrë shumë njoftime edhe nga shumë shkolla në shumë komuna të Kosovës që do të bashkangjiten, pra pikërisht kjo ka qenë qëllimi I organizatës sonë që të bëjmë themelimin e klubeve të gjelbra në sa më shumë shkolla në mënyrë që mjedisit I kushtojnë rëndësi jo vetëm kur jemi ne si organizatë, mirë po edhe nëse nuk arrim jemi nëse në shkollë të jenë të aftë vetë të bëjnë organizimet tila. Një shembull I tila është edhe shkolla që përmenda me heret pra Ari Shala nga komuna e Drenasit, që vetë këta kanë organizu të bëjnë punimet të ndryshme, këta me konjëftu që sot gjatë ditës dhe të bëjnë edhe një loj ekspozite brenda hapsires e shkollës të tyre, ku kanë bërë punimet të ndryshme me mjetë recikluese, dhe du pra në do të shfaqin ato punimet që I kanë bërë me atë kreativitetin e tyre, me ditë tyre të mrekullueshme. Vajzat vetë që ja kanë nisë punën, sa për në shpikoni pak që ka jeni të bu? Se unë jam shumë kurios në fakt. E do thash pak më nga dalë që të shojmë edhe procesin shtu hapas hapi se si shkon e gjitha kjo. Me shishen, dhe me thënë, po e bëjmë pak a shumë këtë këtu, si që kemi, fillimi ishtë janë gjisim atlitarin. Edhe më pas do të zbukuroj me pëlhuren, edhe do t'i vendosim dy fjanga. Kemi në këtë. Okej, shumë mirë. Lulja, si po shkon? Shumë mirë. Kjo më zbi këtu ke gjami. A hiqet pas e prin gjami, se s'ti në fakt. A të ndalim pak të etne për momentin? Mund të vendosim. Po, është të? Bravo. Mund të vendosim në një litra. Pra, kjo lijet me ripërdorimin e mjetëve recikluese. Okej. A, mund t'a bëjdhe unë e një këshu lullë si e bënë në fakt? A, pja shpjegon ordi që shqipë e bu? Po, ma shpjego, po. Oke, mërë të lullë. Ha, se e regullë e matë. Këto, letën e morëm dhe pa lusën shtë. Në dhe në... Këto. E dhe kësua.
Jemi bo lëmsh. Dhe e presim këtë. A mund ta presun? Po, veç ma trego ku? Veç i përëm kështu drejt. Hajde, Ordi. Ju ka përvish punës. Unë ndimoj tokën në fakt edhe bëgjera me materialit ricikluashme. Pas disa edhe e bëj sakt, po hajtë më. A janë kryesisht letra dhe këta litartë për lhurat që i përdojnë zakonisht në punime, apo jo? Po. To janë prej mjeteve të tekstilit, mendoj. Mirë po, edhe tekstili është një mjetë të recikluas. Po. E përmendë edhe ma edhe, pra, këto punime është arti i ripërdorimit, pra nuk është i riciklimit, po është i ripërdorimit, edhe pse është në kuadër të riciklimit, mirë po, pra qelë që njëtë si një mjetë riciklues, si një mbetje ricikluese, mirë po në qovë se kemi mundësi të ripërdorim, qovë diçka për... Ose këto shishet e plastikës, për shanë, qovë të shishet e plastikës, atëherë është me preferuar që të ripërdorim për diçka tjetër, pas taj nëse nuk kemi diçka... Nuk kemi ndo një revërdi për ripërdorim, atëherë mundëme edhe të caktojme si të ricikluashme. Po besoj kështu në shpite ju, ja nuk hopë një kur gjo. Kreti merëni edhe i ripërdorni. Ju vësa ko ju deshti mësoni këto punim? Njafton? Kjo? Se të shkina me bërë. Mi të janë shumë kreativ, me punime shumë ndryshme. Mi mësojnë vetë, apo a mësoni ju? Si funksionë? Disa kemi mësojnë dhe ne, mirë po shumicën e punimeve i mësojnë vetë, dhe më të në shikojnë edhe përmes internetit pra punimet ndryshme. Ta shkon një aftënësime, mësu gjithë shka? Ne shumicën e rasteve, dhe më të në betim të mahnitën me punimet që i bëjnë këta, sepse idejt e fëmive janë shumë ma kreative si zatë tonat, dhe plandaj gjithë punimit e knaqur me punën e nxënësve. Shumë, që ka interesante këtë dhe që ka antistresht? Po, kemi garat ndryshme, pra që gjdo herë prej, që prej vitit 2013 që jemi themelu si organizatën, ne kemi organizu garat ndryshme, arti ripërdorimit, arti riciklimit, me piktura, do më thonë, gjithë shka që ka të bëjmë me mjedisin, kemi organizu garat ndryshme, edhe kjo shkollë gjdo herë ka marë pjesë në gara, pas taj kemi pas edhe gara për riciklim, pra për ndarjen e mbeturinave të ricikluashme. Pra gjdoherë mundohemi që gjdo aktivitet që e bojmë të i bashkangjitemi edhe me gara, që në mënyrë të i motivojmë para shumë edhe... Edhe mishtu edhe ma shumë nxënësit. I motivojmë nxënësit dhe shkollat. Janë shumë të interesuar në shumë shkollat komunave të Kosovës, kështu që... Qësho ka të reguat Ardi, ashtu e ndimu? Unë e përta që shumë që e kam bërë pa katastrofa, ma... Diri këshu është mirë, po, pas të e hapim këtë. Ta shë e hapim, të. Tëra, edhe pas të e qëfar bërë në këtë rast? Ta shë du të bërë këshu. Do këputët ajo, po hajtë, ma, se e kam prej shumë afer. Do të ngjisim njëra me tjetën, na, po. Kemi pak kështu ngjitës. Të gjitha duhet i bëm një nga një, apo? Apo. Ska pun kjo. A ndosë që ta bëm atë silikonën e ti? A me ndove ti se është leta? Eshtë pun pak që i mërko, normalisht, mirë po gjitha punimi tyre deli bukur. Normal, a e puna bukur do kohë edhe... Dhe me thënë, në basë se bëm të e pare, e këthim nga nga tjetër të e bëm të e dyta. Okej, mbaroni ju atë, unë po e mbaroj këtu që mësua mbarë kohën, edhe mos ju bëj problem, që ne e kemi edhe një kohë televizive që nuk mund të zgjasim. A e do një ju vajza natyren, a e respektoni? Po, po. Po, mirë. Shkolla tyre pra blenë të përmendet që prej vitit 2017 kanë themelu klubin e Gjelbër, pra janë bashkangjit në aktivitetet tona mjedisore, janë pajis edhe me shporta për ndarjen e mbeturinave të ricikluashme, gjithashtu janë pajis edhe me komposter që bëhet kompostimi i mbetjeve organike. Pra edhe kjo ka të bëj me rikuperimin e tokave, që e përmend edhe maherët në kuadër të motës Restore Our Earth, përfshihet edhe bujqësia regjineruese, ku me anë të kompostimit pra hynë edhe në kuadrën e bujqësis regjineruese. Pra, shkolla Arif Shala nga Komuna Drenasit ka ko që janë të kyqur pra në këto programe dhe kanë të njohur.
nxënësit e klubeve të klubit të gjelbërt, pra nxënësit e klasave të ndryshme. Unë pra jam nga klasa e 6 deri në klasën e 9. Çdo herë nxënësit ndrohen pra në klubin e gjelbërt, pasi që klasa 9 kur të kalon në shkollën e mesme, atëherë kyçen klasës 6, domethënë që vijnë pasardhës, dhe çdo herë njohuritë dhe praktikat e tyre që i kanë marrë i shpërndajnë me ata nxënës apo me ata anëtar që bëjnë pjesë në klubin e gjelbërt. Arda, ki nevojë për ndihmë? Jo, faleminderit, po shijoj shumë se që ka një antistres, një proces antistres që të knaq. Ju vajza knaqeni kur i bëni këto punime, është plodhen, është e losme, si me ndoni? Shkolla tyre ka caktur një klasë apo një salë të veçantë për klubin e gjelbërt, pra i kanë edhe mahincët e klubit gjelbërt që janë nga organizata jonë që i kemi sjellë, dhe këta çdo javë pra grumbullohen apo takohen si klubi gjelbërt në atë salë dhe bëjnë punime të ndryshme, bëjnë edhe çështje, pra trajtojnë temat të ndryshme. Ne gjatë aktiviteteve tona vetësuese, pra me klubet e gjelbërt, kemi porositë që klubi gjelbërt ka këtë qëllim, që qoftë për ditë mjedisore, po qoftë edhe për ndonjë aktivitet, klubi gjelbërt së pari duhet të takohen dhe të bëjnë një plan veprimi se si të zbatojnë një aktivitet. Pastaj bashkëresh me vazhduhet dhe me nxënësit e shkollës komplet. Vajzat ku kanë si bletat punëtore, veç po punojnë. Me gjithë ardhin këtu. Me jem ca kredite. Edhe ardhi, edhe ardhi. Qëfar dhe të pysun si arrini deri të këto materiale të recikluashme, ku miren këto materiale edhe si i gjenin, fakt. Se më brinderit e ju. Materialet që janë këtu, dhe më fatë. Po, mbetit e reciklueshme, dhe më thonë, janë këtu kryesisht shishet e plastikës, janë karton, pra paketat të ndryshme që mund të hullin në shport, mirë po ne i marim dhe i dërgojmë në përshkolla, mirë po i pajisim pra klubet e gjelbra me këto mjetët, qoftë me kanace, apo bëdi qka. Pra, gjithë shka që ka kryohet pra si mbeturin e reciklueshme, që mund të ripërdorit, ne i marim të dhe i shfrytëzojmë, pra i furnizojmë edhe klubet e gjelbërt që të shfrytëzojmë për punimet e ndryshme. Në këtë rast, këto materiale vetë nxënësit i kanë siguruar nga shtëpitë e tyre dhe i kanë sjellë këtu që të promovojmë pra me anë të punimeve ndryshme në artin e ripërdorimit e këtyre mbetjeve të reciklueshme. Është një lojë me lulleja, po? Një pjesë e lullës apo lullëja gjithë? Që ta ditë krenohem sa bukur e kam bërë. Një pjesë. Një pjesë? A, për sa pjesë duhet për ta... A, pasë në gjithim to me njëra tjetërën, 6 pjesë. Ne zote e dija, në mbrinë e gjithë koha për të mund t'i bëtë 6 pjesë të lulles, pasë e kapim të kështu, a po? Që ta për një bro? Jo, në njëre në andë është... Jo, jo. Vesh njëre në andë, vesh poshtë, edhe këto bënë si fletë e lulles, a po? Në thënë, se kemi një fjetë në gjithësit këtu. I bëjmë shpetë në shpetë e një të rejtire edhe sa kemi konë, nuk e di nga konfirmoni pak sa si jemi me kohën. A që ndërmaj edhe anë e pak? Okej, kemi kohë edhe një 4-5 minuta, kështu që jemi në regullë për ta bërë pak këtë lullen. Ta futë edhe pranvera në ndimë. Shikojmë pak se sa e zonja është pranvera. Kjo është edhe qëllimi jo, në mëllë që gjithë bashku të punojmë edhe të sjeli një produkt më të mirë. Puna e kipore është më mirë se sa e individuale. Pa tjetër. Si do mos kjo që do pak njerëva dhe duri me thënë drejten, duhet punë e kipore se se cili ti ndaj punët është një gjë shumë e mirë. A kanë zënës që ndoshtë në fillim kanë hezitu, nuk vina gjdo bëjmë aty ne dhe pastaj vine dhe ju bashkan gjitën? Themelimi klubit të gjelbërt pra është gjithmonë në kuadër të shkollës, ku ne së bashku me stafin e shkollës, dhe më dhe me stafin e mësimdhënësve, po edhe me drejtor të shkollave, së pare kemi paracit qëllimin e klubit të gjelbërt, pëse të themelojmë këto klubit të gjelbërt, dhe normalisht si antarë të klubit të gjelbërt janë ata nxënës që janë vullnetarë. Normalisht do është të në fillim nuk e kanë pas idejnë disa nxënës se qëfar do të bëjnë, mirë po me kalimin e kohës e kanë pa që
këto aktivitete qoftë përveç që janë edhe edukuese, janë edhe zbavitëse, ku me anë të këtyre punimeve fëmijët nxënësit fitojnë shumë ide, shumë njohuri dhe praktikë se si të punojnë pra edhe jo vetëm për mendjes diçka mirë, po edhe për profesione të tjera. Pra kjo përveç që është diçka mjedisore, mirë po është edhe art, pra nuk lidhet ndoshta veç me mjedis, mirë po edhe me artin që i zhvillojnë ndihmon fëmijëve më tepër apo jo, për që më kreativ, për që më të gëzueshëm, edhe ndoshta mund të ndihmojë edhe shumë zbavice, pra. Po. Okej, tre lule i kemi këtu, edhe dy po bëhen, edhe njëra është në përfundim, shpejt e shpejt, pra Vera prisha ti më shpejt. Jepi. Unë shumë e shpejt jam. Shpejt si ti. Jo, unë me njëre bora në fakt. Po, i lem të regjia këto si dhurat. Apo e ndajnë këto? Apo e ndajnë këto? Apo e ndajnë këto? Apo e ndajnë këto? Ta është ardi, du të më më dregu që shmi abu. Ja. Tre, opa, falni. Fillimisht e kapim këtë, ku ishte kjo pjesa? Në një rënan, pas të janë në qëtu. Ta shpedi, ta shpedi. Super. Ja të ndimon kolegu jo t'i nderuar me në gjithën, se ti ke dhe... Të thë, të vetën pak? I që pak të? Të? Jo, nga anë tjetër, se i kap kështu. A, jo. Jo, jo, nga anë tjetër. Jepi, mire kishe. Të? Kjo që ka interesant, a mund vini çdo ditë ju këtu që të bëjmë kështu punime ndryshme? Nuk është vetëm dita e tokës, mirë po janë edhe shumë ditë tjera të disore, kështu që ne jemi të katëshëm. Na ju kemi pas edhe herave tjera, kështu që nuk është ju kujtojnë vetëm ditën e tokës. Ka qenë kjo pjesa juaj që në emisionin e radhës të bëjmë punimin, kështu që ndoshta nuk e keni llogaritur kohën që kjo merr pak më shumë kohë. Po, nuk e dini pak që të zgjasë ka qenë, mendoni më të thjesht, po kjo ishte kështu. Kështu që kemi edhe ditë të tjera midisore, 22 maj pastaj është dita e biodiversitetit, 5 qershori është dita botërore e mjedisit e kështu me radhë. Ne e përfunduam. Ju e përfundut, apo na shpjegoni pak çfarë keni bërë aty, si e keni bërë atë shpjegim. Unë kam punu këtë. E kam shishën e çelçit, e kam lidhur me litar. Dhe më pas e kam me pëlhurën e kam rrethuar. Edhe ja kam vendosur këtu një fjango. Po. Super, shumë bukur. Për çka mund na më përdor këtë? Për zbukurime dhomash, po mund të përdurim edhe për ndonjë fest. Kemi festën e vitit të ri që mund të bëjmë. Mund t'i vendos edhe me dekor të ndryshme. Me vendos sirina, apo me vendos me një lule? Edhe të kjo. Edhe kjo është e lidhur me peja. Kjo është e bërë e gjitha me lloj pej. Edhe këtu kam vendosim të njëjtën si kjo fjongon. Po. A jemi gati me punimet, se na duhet veç me përfëndu se jemi në fond fare. Patë ke cërë në dërta në pëmërinde me konkret, por që një ide, po dihet ideja që ka është. Po, është një lule kështu që na do pako për të bërë se kishim menduar më thjesht, po vinë këtu dhe tre pjesë të tjera. Edhe kape bët ref, apo jo? Bët ref dhe pasta bët kjo lulja. Vajza, një ju falenderojm shumë, ju lumë shumë duart. Se nuk mundemi që ta mbarojmë gjithë lulen, edhe pse ju i mbarut shishet. U tregut më të shpejta. U tregut më shpejta. To pak më të po kjo është më e komplikuar, në fakt. Ska lidhje me shpejtësinë, se kjo me shpejtësinë se kjo ishte më e komplikuar. Faleminderit shumë, një dorë trokitje për juve. Bravo, shoq. Shumë faleminderit, vajza.